Një ngjarje e rënd ka ndodhur në fshatin Sills të Prilepit. Një 21 vjeçare ka përdhunuar një vajzë 15 vjeçare në të dalë nga shkolla. Siç kanë bërë me dije nga prokuroria, duke dalë nga shkolla për t'u kthyer në shtëpi, i dyshuari fillimisht e ka ndjekur, pastaj u ka afruar vajzës me dhunë. Ai u ka kërcënuar që vajza të mos bërtiste, sepse në të kundërtën do të dëmtoheshin të afërmit e saj. I dyshuari më 13 shtator, në afërsi të urës përballë fshatit Sells, me përdorim të dhunës dhe kërcënimit të rënd, e ka përdhunuar një vajzë 15 vjeçare. Përderisa e dëmtuara kthehej nga shkolla tek shtëpia e saj, i dyshuari e ka takuar dhe ka filluar ta ndjek dhe është drejtuar ka ajo. Në një moment ju ka afruar dhe ka filluar ta prek, ta kap me dhunë dhe ta tërheqë në tokë. Ju ka kërcënuar që të mos bërtas, sepse do ndodh diçka të afërmve të saj. Nën urë ai ka kryer përdhunimin e vajzës, cila ka kundërshtuar vazhdimisht. Përdhunuesi është kapur dhe gjykatë si procedurës paraprake i ka caktuar paraburgim në kozgjatje prej 30 ditësh. Ai dyshohet të ketë kryer vepër penale përdhunim sipas nenit 186 paragrafi 2 në lidhje me paragrafin 1 të kodit penal.